Zonja Kozar Akati, e para të falenderoj që je këtu me ne sot, e dyta falenderoj për mbështetjen që keni dhënë këtij procesi qysh në fillesë, do të qëroj t'ju jap fjalën dhe ta adresoni këtë tryezë. Ju keni përvojë më shumë se ne të gjithë këtu së bashku. Faleminderit, Gerdi. Unë ju përshëndes, juve si organizatorëve, si grup i cili ka arritur mbas një punë shumë, shumë të mirë, duke marrë eksperienca të vendeve ku procesi referendar zbatohet dhe rezulton, provon rezultatet mira, në interes të publikut. Po, në rast të dytë, mendoj që është një ligjë cili i ka munguar shumë dhe ne këtu vim si një grupë në që se do të asë përqit popullarë që akitësash, antarët akipit, të cilë të kemi pësuar dhe vuajtur kurisë ligjin aktual, që akoma është të fuqi, për referendumet. Si një pjesë e kodit zgjedhor, pra është parë si nën është lëmblerësuar brënda një ligji, nga ligjvënësit, edhe ne mendojmë që jo pa qëllim, dhe që në fund të fundit nuk jep rezultatin të cilin, për të cilin ai është hartuar dhe është votuar. Tani, ne si pjesa e ekipit që këtu përfaqësohemi nga Lavdoshi, nga Adriatiku, nga Andi Tepeleno dhe nga unë, në që se kare në një që unë nuk e shikoj nga sytë, kemi pasur një përvoj jo shumë të qetë, duke filluar që nga mënyra se si është përpiluar ky ligj, që është shumë komplekse dhe i ngatruar, me shumë pak nene, në që se unë nuk kujtoj, po njërë 25 nene, në që se. Dhe që është konfondohet brënda vetës me problematika cilat janë vështira për të zgjidhur. Përballja jonë dhe kërkesa jonë ishte shfuqizimi tre neneve Lavdosh të ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, e cila do të lejon të importin e mbetjeve në Shqipëri në mënyrë të ligjshme, me shumë klauzola të ngatruara për të hutuar që themi ata njerës të që ishin të ndërgjeqën për pasoja dhe që në fundit parlamenti e kaloi. Tani, grupi i aktivistëve i cili mori nismën për të kërkuar të drejtë në referendumit e arriti, mori drejtë në referendumit, por pengesa kryesore në këtë proces, naturisht mas shumë betejës, ishte vetë këqizoja. Këqizoja e cila na parashtroj disa kërkesa të detyrushme për të vështirësuar procesin dhe për të mos arritur korrumin i cili ishte rreth 50.000, jo rreth, po ishte 50.000 qytetarë me drejtë vote dhe mbi të gjitha kërkoheshin disa element sigurie nga ana e KQZ-s, të cilat do ishin karta identitetit e notarizuar, firma e firmëtarëve, natyrisht që kjo e kërkuar, dhe për të cilën u desh një punë shumë e madhe vullnetare. Funi ishte që ne arritëm, jo 50.000, po u arritën rreth 65.000 firma, dhe kjo ishte një fitore, po që nuk u korrëzua me sukses, pasi ligji u shfuqizua me ardhjen e Partisë Socialiste edhe Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, cili e shfuqizoi në momentin e marrjes pushtetit. Tani, unë nuk e kam parasysh projekt ligjit, Gerti, po mendoj që
Shqipëria dhe është e sankcionuar qartë në kushtetut, ka ratifikuar disa shumicën e konventa, një nga cilët është konventa e Arkos. Me qënë se ne jemi të fokusuar si akip tek mjedisi dhe ambienti pra, Shqipëria është firmatare e konventës Arkos nga viti 2002, gjë e cila është qartëzi një mekanizëm të themi detyrus, po si çdo konvent ndërkombëtar ratifikuar nga Parlamenti Shqiptar, është detyrim për të zbatuar. Dhe nuk kemi parë, sado që ne kemi folur me vitet të, se dikush e përmendi këtu, më duket Ylli, që në terrene më të ngushta, ku mund të rezikohet shëndeti për shkak të një investimi apo për shkak të një sipërmarrje një biznesi i cili eventualisht mund të ndosi edhe të rezikoj qytetarët apo dhe ushqimin që ata konsumojnë. Konventa Arkusit është një mbrojtje, është një mekanizm mbrojtës i cili, pavarësisht që është ratifikuar nga konventa, as nga kuvendi i Shqipërisë, as njëherë nuk është vënë, ma dje është, të themi, jemi anatemuar shahirë që flasim për këtë konvent, e vendoshta jo vetëm për këtë konvent. Nuk digjojnë më të flitet për konventën europiane për drejtët e njeriut, e cilave ajo përshin të gjitha këto element për cilat ne flasim sot. E me sa duket janë bërë dhe më dhe, me sa duket. Ose, nuk e di si i trajton kuvendi, edhe këtu mund të flasin shumë mirë ata të parlamentit tonë, të zgjedhurit tonë. Gjithsesi, mendoj që kjo është një nisëm, konsideroj një nisëm me të vërtet, me shumë rëndësi për qytetarët, për parlamentarët që nesër janë qytetarë, se nuk ka parlamentarë përjetëshëm, sidomos tani po shikojmë që do dyshojmë, shpresojmë shumë gjëra, por është një nisë me cila përgëzoj maksimalisht Gertin, për kushtimin e Gertit, punën jashtëzakonisht seriozë të bërë deri në këto moment që prezentohet në tryez ekspertës, kemi të bëjmë me njerës, të themi, ekspertë të cilët janë, kanë kapacitetin optimal për të dhënë mendimin, për të hequr dhe për të vënë ato pjesë të cilat mundet edhe të jenë në nivelin më të mirë të prezantimit të tyre.